Bismillahirrahmanirrahim. Një njeri në të kaluamën prej Ben Israilve e ka adhuru Allahun 70 vjet. Edhe ju ka hi veta në qef, i ka duk vetja që si kjo s'ka. Edhe një ditë i lutet Zotit me ja pranu një lutje, Allah si ja pranon. Ky njeri thët vetës, thët me konën e njeri mirë që e kom adhuru Zotin qysh duhet, thët Zotin ma kish pranu, po me siguri s'ka këna qysh duhet, për që ta Zotit s'ko ma pranon. E inspiron Allah Gjeleshonu thët sikur, që ky momenti që ti për i thu vetës që si e për mashallah, është më i dashur te unë se sa ketë ato 70 vjet ibadet që i ke bu. Për shkak Zoti për neve nuk don që na me adhuru Zotin edhe me na udhëg vetja me një mdhaj, me konkrenor, se kjo është sifat që shejtani është për atyre që ka qef dhe mi bu njerëzit për vetës dhe me mendu që sikur ata s'ka. Për këtë arsye tregohet një prej dietarëve të mëdhenj Abdulkadir el-Xheilani, ky dietar i madh thotë kom trokit në shumë ndyrë. Është fjala ndyrë të adhurimit, kom trokit derën namazit, kom gjetë njerëz kallabllak që falen dhe hinë përmes kësaj dere të Zotit, kom trokit derën e agjërimit, kom gjetë shumë njerëz, kom trokit derën e zakatit shumë ndyrë të adhurimeve, thotë kom gjetë njerëz që i bojnë këto punë dhe kanë numër të madh tyne, thotë mirë, po kur kom trokit derën e nënshtrueshmërisë, që më duk vetja që nuk është për mashallah, më duk vetja që edhe pse falet, edhe pse linon, edhe pse bën shumë sevape, ky nuk është fort burri mirë, kjo gjendje është e pëlqyeshme te Allahu Gjeleshanu. E jo me të duk vetja për mashallah. Njëherë Imam Ahmedi të u bë tavaf rreth Shabës, e sheh një njeri që po i lutet Zotit. Ama po i lutet me fjalë që e prek në zemrën Imam Ahmedin. Po i thot Zotit, o Zot, ti i pasur, jam i varfër. O Zot, ti e mëshirë shumë, unë s'jam kur që hiq. O Zot, ti e bujar, thot unë jam koprac. O Zot, ti ki të mira, thot unë jam fukara, unë s'kam kur gjë. Edhe i dhimet Imam Ahmedit kur e nin këto fjalë që i thon këtij njeri dhe i nxjerr do parë dhe afron me adhon. Edhe për shyra njerëz të çfarë po më jep këto parë. Po t'ja po thuaj që jam fukara, jam i shkret, jam thot i morë thot unë këtë mira ti kam soi për këtë çështje të dunjas, këtë i kam. Thot mirë po kam qef me nështru veten, mu parashit para Allahu Gjeleshonu që unë nuk jam kërkushi, se Zoti është i gjithfuqishëm, na jemi dof, ajo është i pasur, na jemi të varfër, na gjithmonë kemi nevojë për Zotin. E për këtë arsye thot po i them këtë fjalë. Zoti na bofta neve që me kam për aty që sado që bëjmë adhurim, mos më na i vetja në qef, po gjithmonë me llogari që a funa ne ka pranuar Zoti ato që i kemi bërë për të, apo nuk na ka pranuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mm-hmm.